Shkum atje, mi hap me kod. U futët ju brenda? Unë nuk hyra, kam hyrë më vonë pastaj. Po hapja u bë nga komisioni. Dhe çfarë para dha? Dera parë u hap. Po. Pas saj vinte një derë tjetër. E dytë? Dhe aty midis dy dyerve u gjet edhe një dorë e këputme. Çfarë thua? Po. Dorë njeriu. Dorë njeriu e këputur. E këputur? Po. Që do të thotë që kishte, që kishte tentuar dikush? Atëherë na tregu, na kishte lënë dorën aty. Na po. Na treguan dhe historikun që ky vend po ishte sulmuar në kohën e ngjarjeve të 97-s. 97-s. I gjithë sektori apo i gjithë si ishte sulmuar nga kush? Nga njerëz që kishin ardhur aty fshatar, qytetar, kishin ardhur aty dhe kishin plaçkitur se aty ka qenë parashiku komanda në kohë lufte e udhëheqjes së komunizmit. Komunizmit. E do vinte edhe udhëheqja, kishte edhe spital brenda. Do të thotë dhe kjo e dorës ishte e asaj? Kishte edhe spital brenda. Po, kishte edhe spital. Nuk e di tash kjo dorës se çfarë date. Po kjo kishte edhe spital brenda dhe ata erdhën plaçkitën. Morën dhe aparaturat mjekësore aty që kishin pru kinezët gjithë.